Ditën e sotme është hapur gara për ndërtimin e tunelit të Llogaras, një projekt infrastrukturor i cili lehtëson aksesin dhe rrit sigurinë e udhëtimit drejt jugut. Ministri e Infrastrukturës Belinda Balluku është shprehur se hapja e tunelit do të krijojë një gjerdan infrastrukturor në jug të vendit. Të hënën hapet gara ndërkombëtare për ndërtimin e tunelit të Llogaras. Vepra do të financohet me paratë e buxhetit të shtetit dhe do të kushtojë 155 milion euro. Ka qenë ministri i infrastrukturës Belinda Balluku, e cila ka bërë me dije duke thënë se ndërtimi i këtij tuneli hap një port të re drejt jugut të vendit dhe është një ëndër e të gjitha qeverive, por që bëhet realitet sot. Tuneli Llogaras ka qenë ëndër e të gjitha qeverive, është premtuar nga shumë prej tyre, pasi është çelësi i suksesit të strategjisë për turizmin në jug të vendit tonë. Gjatë përfundimit të këtij tenderi ndërkombëtar prej 60 ditësh, një kompani apo një konsorcium kompanish të suksesshme do na dorëzojë këtë vepër sipas afatit dhe me të gjitha kushtet teknike të parashikuara gjatë specifikimeve teknike. Ky është një projekt i cili plotson rrjetin infrastrukturor drejt jugut të vendit, duke lehtësuar aksesin dhe rritur sigurinë në udhëtim. Ofertat e kompanive për ndërtimin e tunelit do të priten për 60 ditë dhe më pas do të vlerësohen nga komisioni për të zgjidhur atë më të suksesshmin. Përveç tunelit të Llogaras, ministra Balluku tha se po punohet për një sër projektesh që synojnë të kthejnë jugun e Shqipërisë në një sport turistik për të gjithë mesdheun, siç është aeroporti i Vlorës. Ministra tha se janë kthyer 55% të punimeve në bypassin e Vlorës dhe është punuar për të ndërtuar një gjerdan infrastrukturor që do të lidh pjesën qendrore të Shqipërisë me rivjerën shqiptare. Po e nis me aeroportin e Vlorës, i cili është programi dhe projekti më i rëndësishëm që ne kemi lançuar dhe presim që të përfundojë sipas afateve të deklaruara në 23 dhjetor. Ka ardhur koha që të prezantojmë të gjithë këtë gamë projektesh infrastrukturore në jug të vendit që janë mjaft mirë lidhura me njëra tjetrën dhe që synojnë që ta kthejnë jugun e Shqipërisë në një vend, në një spot turistik, jo vetëm për Shqipërinë, po për të gjithë rajonin dhe pa frikë fare për gjithë mesdheun.